Sot me lejen e Zotit kem mundu me diskutu një farë teme që nuk është e panjofshme për juve, por një lloj rikujtimi edhe një lloj qasje ashta që e kam cek shpesher të rthora ziz, po sot me si koncept, si perceptimi plot, rrëthasaj se ajt dimenzioni i dunjas në principin islam, ose në diskursin islam, qyshe shefi ajo në qështin e kësaj bote? Edhe gjitha e që predikohet në gjamia, në për të pame, në për deke, në për... A është predikim në herë këti mjeftushum, kur na në shumicën e fjalimeve tona bëjmë përpjekje vazhdimisht me i tërjek njës për i kësaj bote, edhe të mundohet me denigru, me qëfar dhe maso, me qëfar dhe forme, gjdo bukurit kësaj bote, edhe të ju kujtu vazhdimisht njësve që janë të përkëshëm këtë bot. A është kriti drejt kjo qasje, edhe cilë është qasja reale e Kuranit Fisnik. Në këtë farkohën që pojetojmë na, tonë që shedini tonë, jë ndolloj thirjesh kogja shumë, dhe tonë po thirën faktikisht, se cili për neve po mundohet më këthynë borim të fesë, edhe po mundohet më thirë musliman të parë, se po konsiderojmë gjithëherë që ata ishin musliman të matë mirë, edhe kanë jetu me pejgamberin edhe i kanë kuptu gjonat mirë. Në herë po thirëm në ta, po e kam pështypin që nuk po i kuptuim mirë ata. Pej qështjeve që mendoj, nuk janë kuptu musliman të parë mirë, në pikpamjen tonë është se na shpesher kur flasëm për musliman të parë, për shokët e Muhammed a.s. edhe gjeneratët e arta, na zakonisht menin tonë silet se ata njerëz jenë kona sketë, edhe kam punu veç për botën tjetër, edhe këtë botë nuk e kam bëha sopë mësani krahimizës. E që s'ka ndosh me një për këtë farë dyjaje, edhe këtë jënë konë koncentrum ka bota tjetër. Ose, krijohet një farë përshtypje, që ata e kanë dohë, kanë arrit me ndohë, këtë botë edhe botën tjetër. Ndërkaq, unë me ndoj, që kjo është zullumi maj madhë që mundu mi avu muslimanve të partë. Pse zullumi maj madhë? Për arsye se kush e lexon sa do pak jetën e tyne, muslimanët e parë, që ata muslimanët më të mirë, nuk gjon në fakt që ata kanë ndo këtë botë për botës tjetër. Edhe mënoj mama dhe shtori është që ata njerëz nuk e kanë ndo. Për ta, kjo botë dhe botë tjetër është një vi. Për ta, zoti kësaj botë është zoti botës tjetër. E treta, për ta, nuk mundet një njeri, nuk mundet një njeri mu do në ndësh, do pun mi bo për këtë botë, do pun mi bo për botën tjetër, se njeri u përka natyra është kompakt. A vëtën e së mojnë me kanë, që më hanë, me kanë mi pas do pun për këtë dyja, shkputën pej asoj që në besëj në botën. Unë jam njëri kompakt, edhe kur menoj, edhe kur levizi, levizi me kompaktësi, kuptani, levizi me që ato që besëj unë e komplet. Edhe në këtë dyja, edhe në tre kur dalë, unë edhe aty besoj në botën tjetër, edhe aty kur shes, edhe aty besoj në botën tjetër, edhe nuk mujmë shkëputën e, janë qëto tri elemente, që praktikisht muslimant e ri sëd, nuk janë ka i kuptojnë muslimant e parë. Pse? Muslimant e parë nuk e kanë do këtë botë për botës tjetër. Por, për ta ka qenë një linë. Për ta, gjithë shka që është mirë për botën tjetër, ka qenë mirë edhe për këtë botë. Për ta, gjithë shka që e knoqë zotën botën tjetër e knoqë edhe në këtë botë, edhe tjetëra, ata kanë jetu njës kompakt edhe të në veprat që i kanë bon këtë botë, me to e kanë synu botën tjetër. Ma vonë, ndikimi madhi kulturave tjera, në vonë, job interpretimi sakt i fjallës zotët madhushëm, ka bo që na me shkëput, kjo botë, ajo botë. E kure kem shput, le gjunohi pare, dajtëm. Gjunohi dytë të një ndalë dhe predikus, edhe të ka qitë ty para aktit krynë. Apo dënë me këtë dyja? Që e merë këto, këto e hupë. E që e merë këto, këto e hupë. Edhe muslimoni është ashtë, a me këto, cilë me cilë një. Para një aktit krynë, edhe që ka ndodhë, normal, na, dhe kështu, s'kem gocuhë normal me zi, dhe deklarativisht, ishë kështu në praktik, tjetër gjorë, deklarativisht, tani në shku që
Jo, mora botën tjetër unë e sjell, për mu kjo dyja s'ka asnjë rëndësi, hajtë, bum edhe dekret pakten, me deklarata i në lidh me botën tjetër, edhe një farforme e kemë në shkalu, edhe kësisoj i në bu musliman të mirë. Ky lloj interpretimi, kur hoxha, ose kur feja, qëtë para aktit, kur thët, ti jetu jetu një botë, nëse lidhesh me këtë botë, ose nëse e fiton këtë botë, ose nëse e gjallon këtë botë, e hu botën tjetër, ose nëse faktikisht e len këtë botë, të hiqesh për i kësoj botë, e bën divorc 7 herë lëshën, me burra, me gjinë, me kret, e dohësh, kjo i bën që ke fitu botën tjetër. Kjo lloj logjike, kjo lloj interpretimi, na ka pru në një situatë ku jina sëtë. E une menoj që kjo lloj logjike nuk është bashkëshnush, edhe nuk është kuranore krejtësisht, as nuk është krejtësisht fetare, e na duhet me ndru këtë farë lloj logjike. E duhet me fillu me një logjikë tjetër. Cila është logjika? Logjika është na, kur e gjojna një njëri që u lidhë fort për kësoj bote, punon për këtë bote dhe funksionon për këtë bote, e të tilit ju ka dobësu besimin botën tjetër, ose e ka mohu totalisht botën tjetër, na as duhet me marrë këto dhe mja shoh dy janë, se aje ka, aje nuk shoh pepe i kësoj dy janë, se aje ka dy janë ndohet, në atë kuptim, aje është ty e tu që të dunja. Tërshë, kur ti donë me lidhë me botën tjetër, i thua, ja fillën mja shoh këtë botë, kjo botë zbën, kjo botë është defrem, është e kotë, është e rajshme, është, aje hala nuk ka besu në botën tjetër, e keni parasu, aje shon pese, aje po jetë pas njonën, edhe në këtë situatë, normal, aje ofendohet, edhe një farforme e bënd të ato që aje me ta mëhu, unë e menej qasë e ju në du të me konë ndryshe, një njeri që ju ka ka kësaj bote, nas, du të marë një ardzu i dene kësaj bote, du të marë vëqë mja shtu edhe besimin botën tjetër, mja hisho besimin botën tjetër, edhe botat tjetër mi dhonë kuptim kësaj bote. Një hoqë para të ditëm e ndëgjua shumë një lafë mire, tha vdekja është gjoje ma pa kuptimt që jep kuptim qdo gjoje. Besimin botën tjetër jep kuptim shumë kësaj botë. Po jo, zotin arujt, mi dhon dikuj logjiken që të besojsh botën tjetër, besimi ju të botën tjetër, gjithë qysh ka me të bo me harru, këtë botë edhe me qitë para, dhe më thonë, aktit krym, ose para një alternative, që e cila është, ose fiton ose hup. E jo në atë logjikën që me fitu me të dyat. Kështu një, ekziston një hadith që kësha pas që me diskutu me juve. Edhe bësej që e kem diskutu, po kjo hadith zakonisht diskutuat të pune e pendimit të gjunahave. A mos sot dune përdu me i dhonë një interpretim ndryshe. Hazreti i Muhammedi a.s. ka thonë, sallallahu a.s. Walladhi nefsi biedihi, pasha atë në dorë në cilët të shpirtim, leulem të dhni bu, nëse s'kishit bo gabime, edhe s'kishit kërku falje, ju kish hjek zotë juve, e kish pru një popull tjetër, ose një lëj tjetër, i cili kish gabu edhe kish kërku falje edhe ja kish falë zotë. E qartë hadithi? Pashatën e të zorin e cilit të shpirti Muhammedit, si kur mos kishit gabu, e mos të kishë kërku falje, sikur mos të kishit gabu, rrjedhimisht, së kishit kërku falje, sikur mos të kishit gabu, edhe mos të kishit kërku falje, Zotë ju kishë jek juve, e kishë pru një popull tjetër, i cili gabon, edhe kërkon falje, dhe Zotë e falje. Qa po kuptoni për ishti hadithi? Në shqeqim par, adin qa kuptohet për ishti hadithi? Në shqeqim par, në shqeqimin kështu, shkurt pams, është një farë nëzitje që ka pak bo një gjunoha, dhe nësë mësë përbo një evlija. Shqishimin e parë, kush e nga në që të hadith, dhe me zbohat pa bo gjunoha, dhe ka pak bo një gjunoha, se nuk ka farë të lashe. Mirë, po kjo është interpretimi ma shkurt pams, me bo me kuptu që shto hadithin, Zotin Arruj dalim që, Hazreti Muhammedi pas ka thonë, gaboni dhe kërkoni fali. Po i bjen të qysh një farë nëzitje për gabim. Është totalisht interpretimi gabun, këlloj i kuptimit hadithit, që pejgamberi po na nxit me gabu. Hadithit krejt totalisht nxit në diçka tjetër. A menojna pak bashk? Sikur mos kishit gabu, e mos kish kërku falje, ju kish jek zote, kish pruni popull tjetër, kish gabu edhe kish kërku, që kë hadith i nxit njerëzit me leviz, me punu e me gjallnu, se njeriu, pejtutës që po gabon rrin një ven, pejtutës që po gabon
rrin në vend. Ty nëjtë në vend, ja nisë mësë me gabu. Apo këtani? E ty nëjtë në vend, ty nëjtë në vend, e pejgamberi po vjen, po thëtë, që, dil, dil, po mësë po gaboj, në është, gabon edhe kërko falje. Realisht që kë hadith, i nëzitë muslimant me gjallnu, me dal, me ec, me, jo, në telefon mu pështil. Ati, muslimani mirë, kjo është i pështilën, kështu është. Jo, nuk është ideja kjo, ideja me leviz. E tash, që të është problematika që muslimant në herë, kur mbyllen xhamia, kur ngjinojnë Ramazanin, akumulohen. A dini puna e lumit, lumin, kur t'ja qetësh atë pengesën, edhe dën me akumulu ujë, dën me grumbull ujë. Që ata ujë, pse akumulon ti? E akumulon për me shfrytzu për hajrë, ja për ujitje, ja për gjenerim të rrymes, ja hidroenergetik, ja diçka ngjajshme. Qëto adhurimet që na mbyllum xhamia, sa herë të mbyllësh në xhami, sa herë të vish me faljatësi në xhami, sa herë të mshelesh 10 ditë e funit të Ramazanit, ti mbyllesh për mu akumulu, mu mush. Pyetja më shtrohet, për çfarë pe mush? Me dal në rrugë, në shoqëni, në familje, çatë energjinë që akumulu me dhon. Problemi është kur neve na interpretohet që çit energjinë që keni fituar këtu bllokone, se me bëmë dal ju hub. Edhe na falëm, nxinojnë edhe janë nisu mu konzervu mrana për mrana, edhe na nuk, realisht, kjo është kesh përdorimi energjisë, sepse na në orë në xhamia, mu falë për Zotin, mu mush energji, e qatë energji me dalë me hargju në punë të mira. Po na po fitojnë energji, po bohëm dëvatë shumë, po bohëm muslimant mirë, po tani po tutën me dalë se na hargjuhet energjia. E po musutot, dilë hargju energjinë se ki marë në sabah petë. E apet mushesh, e apet hargjohesh, e apet mushesh, e apet hargjohesh, edhe që shto vazhdan. Po me bo mu mushe, mu s'mu hargju, praktikisht i bje kuptimi që ti, ritualet, namazin, agjerimin, i ki qëllim në vetin, nuk i ki mjetë. Namazi edhe tana ritualet që na e bojmë Zotit janë mjetë, nuk janë qëllim në vetin. Qëllimi është me shku të Zotit edhe qëllimi është me kry misionin me cilin a ka ngarku i madhe zë. Për gjitha, vlazni, ma, edhe pak ma thjesht, nëse eventualisht kime edhe pak nevoj me thjesht, e kësha e thjeshtu edhe me një shembul. Një huqë ta shumë mirë, tha, kje pun, tha, në gjohën, a i këni pa në para frikë, do gra që i si e një farë kofinin kry, e mushin bëk të një shtindur në gjepa, e së në qëtu e ka kofinin, ndash të ujuj, ndash mëllë, ndash edhe he, se rëzën kuraja. Mi a qitë njërit një kryshë, një kofë, një kofin, e me mush atje me gjesende, edhe ajtash i aqet në kry, edhe ajtash i shkreti, aso që leviz, aso që me bo me leviz, tute që po rëzuhet, edhe ajtash du të menajt krejt koqit. Krejt koqit se e ka, pejgamberi po thët, alisrat, po thët e kini kofinin kry, e asni ka pak, po na u derdhe, anë shko gale, e mosh një apet, që kja është ideja adithit, ti dhe më thonë, je njëri që ki vlera, ti i besën Zotit manushëm, ti dhe më një ki një mori i vlera, si sistem vlerave, edhe tash ti, tu që po i hupa tu, blokohesh, izolohesh e zgudzo me ec, ishlir, e pejgamberi po atec, mosu tët, po më bjena një, po mosu sogale, sepse ti për që e ki jetë kofinin, me dalë, mi u bo hyzmet njerëzve, nësa i kofini është, me aqit njërit kryo dhe me paralizu, atjere pyjtja shtërot, që ka na duhet këj me kofin që s'lumë për i veni, na po dojna njëri edhe kofinin kryo dhe leviz, edhe ka vlera dhe e leviz. Për ata e kini vrejt për shambull kohën e funit, kur dikush po fetarizohet, pe qetë kofinin dhe mek, e qitë i murë vlerat, po s'po gudzon mu me leviz, për shambull, asë sport, asë nuk gudzon me dalë në piknik, asë nuk gudzon me kish, asë, jëse, po, adin, për, kesh, për gjirë, pëse po tutesh, dhe mon ti, ti ki vlera, ti ki besu, po leves shlirë, po mos për bëjna gjuna, po kërkon falje, edhe në kërkon falje, edhe Zoti manushën të falje. Me nej, pe hadithëve, ma madhështore që kim nevoj me kuptu është, thonja pejgamberit, mos të kishit gabu, e mos të kishit ku falje, ju kish hik Zoti, e kish pruni popull tjetër, i cili gabon, edhe kërkon falje. Fjala gabon i bjen leviz, gjallënon, po nën, edhe gjatë procesit gjithësyshe gabon. Që kjo është që manaj filimi, po mos t'ja u bëj shumë fjallë, mos e pranoni variantin, nuk është varianti mirë felt,
apo do me këtë botë, apo do me botën të të. So po punëm për atë botë, so po punëm për këtë botë. Nuk është variant i marë kë. Kë variant është i damshëm. Pse? Gjdo punë e mirë që e bë besimtarin këtë botë, e me njetë të ahiretit, e me njetë me shpërblizoti, është e mirë edhe për këtë botë, edhe për botën tjetër. Edhe asë një problem s'ka. Sa herë që është mëngjes me shku në punë, me kry punën, me furnizu familjen, me ju qu familjes ushqim, kafshatën e gojës, ti je në adhurim. Ti je të e madhru të madhen zëtë. Sa herë dërsh me punu në shkendë, sa herë dërsh me një mu venin tanë, sa herë dërsh me përparu dhe me qenë progresiv në këtë botë, ti e në rrugën e të madhët zëtë, ka me të shpërblu i madhët zëtë për çdo punë që e ke bo. Edhe fshinë e këtë faridin, ja me këto, ja me këto. Problematika, deri që to unë e di që ju nuk keni të lashe, dhe që të farlafe besej që e keni ndëgju bukur shpesh prej meje, une normal edhe pak po du me bo një farloj sfjegimi, edhe mra pa me kalun dhe shembu, jë mënu pej Kuranit fisnik. Problematika ku lind? Problematika lind kur njëri ju e shfalos Kuranin, edhe thoni dhe pejgamberi aty gjon tani, wa mal hayatu dunya illa mata'un qalil. E çka është kjo botë përveç se një përjetim i shkurt? E çka kjo botë veç një stoli? E çka kjo botë kështu e, kjo botë kështu e? Kjo botë është si me shtik kashtë lënë ndetje, sa mera e kashtë lënë, qa që ka vlerë kjo botë? Kretë kjo grumbulli teksteve të fesë, në cilat dunjoja s'ka asë një vlerë. Tash, besimtari, kur janë njësë me lezu Koranin, i gjanë që të ajete, kjo botë s'ka vlerë. Edhe i fituat për shtypja që kjo botë në pikpamin e Koranit s'ka asë një vlerë. Këto është problematika. Se këtu tash sikur dikush pe juve kishte dashur kundërshtu mu, me kishte falos me qindra mira ajete, në cilat Zoti më shumë thotë, ju ka habit grumbullimi, ju ka habit kjo botë, kështu edhe mush mi shpalos. Këto ajete, vllazni të dashur, janë dy pikpamje që duhet më pas parasysh. Janë dy pikpamje që duhet më pas parasysh. Kur ti lexoni ajetet, sepse mendoj këtu na ka ik vegza neve. Edhe mos si u ik vegza, s'ke mujt më kuptuar asnjë gjë. Allahu i manushëm, kur fol për pavlerën e kësaj bote, fol në kuptimin, kini kujdes, fol në kuptimin e botës, e ati njeriu që ka shkput këtë botë bëj botës tjetër, e ati i thë e merë ato, unë gjatë u e thëtë kjo botë, kështu, kjo botë, kështu, edhe në realitet që ashtu është, një njeri që nuk e besën botën tjetër, një njeri që nuk e besën të madhët zëtë, një njeri që gjithë shka maksimumin e ka veç këtë botë, për një me kje botë, po jetë asa dush, e ki sa dush, një sënë pyti veç kje botë, me të vërtet kje botë asë një vlerë se ka. Kjo me të vërtet është të tepri, e ullë të tepri dëpt kje botë, nëse bëhet fjallë, për një logikë që unë e zbesoj më botë, një unë e besoj veç këtë botë. Ajde unë gjukë të tash. Meri krejt ajete, të Koranit lexoj ati, sepse këto ajete, i folin këti njeriu, i cili e ka shkput, këtë botë për botës, jetë edhe nuk dënë meni për, pra ndaj edhe Kurani fletë për këtë temë, shumë se i madhi zëtë, kër ju ka folë Arabëve, Arabë qitë problematike kam pasë. Kër ardha zëti Muhammedin Mekë, njerëzit e Mekë se kam pasë një farë maksime. In hje illa hajetu në dunje. Kër gjusko, që kje jetë, vdesin edhe në harëkua. Ska në tema botës, jetë e reqa s'ka egzistu. Kurani tash ardhe i ka unë gjata i ka thonë kadal, nëse kjo botë është që shpëthoni jo, atëre kjo botë asë një vlerë se ka. Dhe më thonë, keni kujdes, kur Kurani e përnënçmon këtë botë, e përnënçmon në botën ati njeriu që e ka shkput, edhe unë e besoj, fuqishëm që një njeri që zbeson botën tjetër, japja krejt dy janë asë një vlerë se ka. Së është pyetje pesë gjatë, jetë edhe duhet me vdekë. Së është botë e përkoshme. Edhe krejt tua jetë i folin kësoj botë. Mirë po pyetja jam shtruhet. Një njeri që i beson botës tjetër, një njeri që i beson të madhët Zot, i beson ringjalles, a vlejn këto ajete? Jo, më në burra, për një njeri që nuk e shkput këtë botë për botës tjetër, ka ajete tjera në Kur'an, ka ajete tjera në Kur'an që kjo botë ka vlerë. Për ata, bota që po jetojmë për njeri që i beson botën tjetër, ka shumë vlerë kjo botë, o shumë madhështore kjo botë, o shumë e lezetshme kjo botë. Për njeriu që nuk beson, kjo botë është e pavlerë, kjo botë kështu, kjo botë kështu, kjo botë kështu. E keni qartë? Për ata
ajete duhet mi kuptu kuj po i flasin këto ajete. A është e qartë, kur t'i flasin pa besimtarit, ose kur t'i flasin ati që e shkput këtë butë për butës jetër, i thot ati më falë bre po, o je kam ashtruar, bo, butë e përkashmo, çdo minut bre mund është me vdekë, po ti e ki kajtë butën, po çdo minut mund me vdekë, e vdekë e në kuptan i hubë gjitha. Mirë po, kur e merë me i full besimtarit që besëm shumë butin, dhe ti i thot jo, ti i thot kjo butë është ara hajretit, qatë mjë shtu kemi gjitha tje, këti i full ndryshe. Këto e motivën nëryshe, këti i thëtë puna, gjallëna, mundohu, jepi, pse, pra shu se ti besën, që gjdo pun të mirë, që ti e ke falja cinsët, edhe shpërblimin e kërkon, ti sot e ke respektu prindin, shpërblimin, ti sot i ke shërbju venit tanë, shpërblimin, e kërkon botën tjetër, dhe më thonë, realisht me këshyrë, ty bota tjetër të ka motivu me punu në këtë botë. Që kjo është këndveshtrimi parë. Na nuk neve nuk po na kujtohen çka më bëhet. E na tash i këqyrni, na po i falim shoqënisë tonë, na po shkojnë atë njeriu është besimtar i Zotit mënush, e beson butën tjetër, edhe na peqesim aty, i ka bëuaj pak punë të mirë edhe po ti mohtëm atina. E kështu e kjo botë bënë, ai shkreti bes, ai a disa veç më forcu besimin butën tjetër ka nevojë. Po aty s'kanoj më thon hiç dur për kësaj dyjaje. Aty veç ka nevojë më thon nëse njëtin përmiso besimin, fuqizoje besimin. Këqyre këtë botë ma heret, shtoj punë, bëni sinqerisht punë, shtoj punë të mira, krye rolin këtë botë, se i madhët zëtë ka me shpërblim botën tjetër. Kur mësënal të punu, kur mësënal angazhimin e mirëfil, bota ka nevoj për njësit e. Na fatë këtësisht, ajetet që folin për botën, e atyre njëzve që nuk i besojnë a heretit, që ato ajetet pjaftojnë a besimtarve, na për i demotivojnë njëzë për punë. Apo ku dhenit, që shpo është besimtaraj veç për dhët, e ngova hoqë në rëshqeta, mos më mënu për zgjallë ki. Edhe në edhe naj, me njerë poftofet. Nuk ashtë të roli e këtyna jetëve me ftof njerin pej punës. Për ata ka thonë një hoqë qasja dytë e këtyna jetëve, dikosht atë hoqë e ka pedente që këto jetë e pju folin atyne që e ka nda botën. Ka e morët i këtë gjallë. Hanebe, po shkoj me mendimin tanë që Zoti për fulet dhe besimtarve. Parab, dhëtë mi kuptu këto ajete më nëryshë. Këto ajete dhëtë mi kuptu shenjet komunikacionit ku Zoti në të rjek vrejtje. Po nuk në ndalën. Por ata me qindra ajete, që me i thonë këti ajeti ku thëtë Zoti huë ledhi gja lele kumul arda dhe lulen them shufi menaki biha wa kulu mir rizqihi wa i lejhin në shur. I madhë Zotë është ajë që për juve bani tokën të letë, sheshazi e shtriti tokën për juve, edhe ju tha juve esin e për tokë, edhe hane fornizimin dhe mon punëni, edhe hane risku në Zotit madhnushëm, edhe mos haroni që këne mu këthyte Zotit. A ka ajet ma madhështorë së kjo ajet? Wa bte gifi me atak Allahot daral akhira, wa la ten se nasipi kemin e dunja. Kërku prej asoj që Zotit ka premtu për botën tjetër, po mos e harro hisën që Zotit a ka da për këtë burë. Ajeti tjetër, kul men harre me zinat Allahi leti akhre gjele i bedi, kush gudzon me i nalë stëlit edhe bukurit që i madhe Zotit ka kriju për rëbë të vetë? Kush gudzon me i ndalu? Ta shi, nalë në vesh një moment, zine, arabisht i bjen stëli. Zine i bjen stëli, apo ja? Stolia për ka logjika është luks. Apo, adin, stolia është luks. Mu stolis, apo, dhani. Të që këshinë e Kurani, Kurani nuk po thëtë, kush i ndalën gjanat e domosdoshme. Atu, ta thë qafë me nalu, atu zbohis me nalu. Po edhe bukurit, aj po thëtë, kul men harreme zinat Allah. Kush guzëm i nalë stolit bukurit. Bukurit edhe stëlit janë luks. Edhe pa to bën, edhe pa to mund me tu. Zotë i pëthat, asa to se ndalume. E lemo gjonat elementare që duhen, lemo gjonat e nevojshme që duhen. Ato gjithqysh, po i madhi Zotë pëthat, edhe stëlit i kum kriju për juve, kush guzami ndalu ato. E stëlit për ka logika, dhe më thonë, logika din që stëlit janë luks, e nuk janë, dhe më zëshmeri. Dhe më thonë, Allah i madhnushëm pëthat, stëlit i kum kriju për juve, dhe zguza kush me i. Me ndalu. Tash, po besoj që këto dy qasje, thjesht na bojnë pak ma të vëmendshëm, na bojnë pak ma të kujdesshëm, edhe na qojnë të disa kuptime, unë i kam 4 shembujt Kuranit, edhe qëmonë, unë e di që i keni lexuar këtu, po janë pjesë përbërëse këti konceptit që po mundu na me spjegu.
shkojmë të Hazret e Muhammedi a.s. edhe e marëm nëse dikush këtë botë ka rritë me lidhë këtë botë dhe botë në tjetër, kjo është i pari, Hazret e Muhammedi a.s. Nëse dikush u ka musliman edhe besimtari Zotit, kjo është i pari. Nëse dikush e ka pas dronë Zotit, mon, fale më sëtot këtu, që këj burë, kur ka shkun Medine, edhe ka fillu me jetu fen, me jetu, me praktiku, qa ka bo? E ka marru mas pari gjamin, edhe, ja ka nis, më falë, ti shkon bura që kjo feja jun, që shpe predikujnë disa, që kjo bot, bën, e Zotin falë, se po nga masodjeje, po nga i përrez, ti shkon kjo bot, që shpo predikujnë disa, atëre pytja e mështruat, pse ma se mare gjamin kjo buri tha gjoman i ven për treg, pse ndërtoj tregun kjo? Aso është tregu i sa një kësoj bota? A nuk është tregu i sa një kësoj bota? Pse i dharën si tregut kjo këtu? Pse i tha du të me bot treg këtu? A dini që deri vun tregu që ka bo pejgamberi u kon, hala, sëda së dite e ka emnin, edhe është i njoftën, histori islamet tregu që ka thëmilu pejgamberi alisra. Pse u dash tregu aty? Pse u dash lufta? Pse u bu lufta e Bedrit? A bo mi pyt, pse u bu lufta e Bedrit? Do të me spjegu pse u bu lufta e Bedrit. Cili është shkaku i luftës Bedrit? Pse ka luftu pejgamberi me i dhujtarë në Bedrë? Pse u dalë mi o marë plashken e tregtis që ja u kam pas konfesku? Dorën zemër, për që është dy e laku? Se njerëzin me të, apo këptani? E po Sufjani u kam të bot tregti me pasunit muslimanve që kanë bosh për ngulje, edhe Hazret i Muhammedi u dalë me konfesku komplet madhen e bu Sufjanit. Se u konë pasunin e muslimanve, se ata i përzanshin, e pasunin e amnarshin në Mekë. Ebu Sufjani e patë marë pasunin e muslimanve, edhe që patë bo, patë të japat njësme në trekti me siri, edhe i duj pejgamberi me konfisku, a e mur lajmin edhe dredhi rrugën. E ju shkoj lajmi me kazët që Muhammed ju dalë me konfisku mazurin, edhe ata u pregatitën edhe lufta u zhvillu. Dhe më thonë, pytja shtruat, pse u bu lufta e Bedrit? U bo, për që ashtë e dy një lakot? Ta që, dhe mon, pse krejt këtu? Pse, dhe mon, pse u bon këtu beteja? Pse u bo aje beteja, aje beteja, aje beteja? Për qështje të jetës e bura? Nuk ka, unë e menoj, nuk ka, unë e menoj, qaqë sa spjeguat gjemija e pejgamerit? Do të qaqë më spjegu tregu i pejgamerit, a.s. A dini pse? A dini pse? Se na me gjamija së dhe mujna botën së ardëni, po me trekë së në mujna botën. E ideja u konë, kër u shkun me dine, i ka pas mujtë jahudit me gjami, po me trekë s'ka mujtë me mujtë, se jahudit e kam pas tregu në dorë. Plus asojna, kër ideja gjamisë dhe tregut, gjamija dhe tregu, menoj e ka një lidhje shumë të ngushtë. Vlerat që mësohën gjami, parimet që mësohën gjami, po s'patëm treg, me shku me i shfaq dikun, kjo është akumulim e energjis edhe shlajfit në veni bjen kësoj. Kur na mësojna vlera, mësojna të mira, kur dalëm treg, atje të vjedhajt këput, tani dhe të janis me vjedhë. Dhe më thonë, a këptani, ose zvjedhajt, po s'punan treg heq. Edhe t'i dhu, a unës, bura, pasha zote zërë më merë me trekti, zërë më merë me biznes, me komë musliman edhe më merë me zërë. Qëka me bo lene krejt? Allah ishë përbleft, qëka me bo, hajt një gjami. E kush me bo tregun, e bojnë këta që s'falen, se këtyne javë banë. Mirë, e bojnë këta, ta e bojnë, edhe e janisin me bo këta. Kur të bojnë mirë këta, ku jesëm na tani? Tani na, na jetë tani, qëre, na tani shkujnë atë e hoxha tani mërë në gushlan të ju, dhëtë, ti e kia hiretin, ty ja kanë këtë dy nje, ta e një diota, ty ta folëzut i gjenetin, ti jep një dy të nëksia që si, furta, edhe ti pihesh, ku të pi është i shasë dhejmë, asë kërgjë kur delsh, e qështu një 4-5 vjetë, 10-10, 50-10, 100 vjetë, veç të nëjë të pitë në aty, mu si po gjonat, që ka ndohë tani? Ndohë tani jeta për rrëthne, zhvillohet në biparime ku luftohet zoti, e veç gjamija në vetët veni ku madrohet zoti, jeta zhvillohet ndryshe për esoj që ne mësojmë këto. Edhe tana vlera që ne mësojnë në gjamija, në nuk kena ven ku me i shpalosë edhe ku me i shpërfaqë ato dhe, tani na veç, që mon, akumuluhëm vetë veti,
i mësojna vlerat, i mësojna vlerat, i mësojna vlerat, edhe që i akumulojmë, i akumulojmë. Unë e të flasë të gjithë ditën për tregti, po ti nuk ki kur një jetë në tregë se dola, se ki idejnë për tregë, edhe që vëtë njërë i thotë, hoqë e vendi, fala për aheret, mos në falë për këtë dyja. Sa e se ka idejnë të tregë, ota se ka të biznisit dhe, biznisit dhe dhunë për ta, ku të në tjerë dhunën, kur të falë gjati për biznisit, a e dhe, hoqë, fala për dëgjallin, vlase, të këshyrim që shvjet dëgjalli, fala për shajt kja medit, fala për aheret, se nuk i interesën kjo, kje butë. Për ata, që për që ta është, poplioni est me një hoqën të full për shajt kja medit, poplioni është i est me një shajt të full për deken që janë zirën shpirtin, nuk është i est me një që është bëhat biznisit. Se ose nuk kanë biznis heq, ose ka biznisin e pesta, kuptani? Edhe tash nuk ka se me një heq punën e lem qështu se jam mirë qështu. Apo, kuptani? Për ata menej, këto ka bu pejgamberi a.s. Për ata ka korespondu gjamia me treg. Vlerat jenë pësu këtu e jenë shfas në treg. E kryu me Hazreti Muhammedin a.s. Nëse dikush i ka kuptu ajetet e Koranit, kuj i ka kuptu ajetet e Koranit. Shkojnë atë Hazreti Jusufi a.s. Shkojnë atë Hazreti Jusufi a.s. Kur të merri me lezu surin Jusuf, e gjojnë i pejgamberi Zotit madhnushëm, me një anë është thers i madh në rrugën e Zotit. Njëri që e ka madhru të madhin Zot, edhe në bunar aty e ka pas madhru të madhin Zot, edhe në burg kur shkuja u ka kujtu njëzve, punën e Zotit e punën e botës tjetër. Mirë po, pyetja e mështruat, Hazreti Jusufi, a veç qitë punë ka ditë? Po imaginën i brebura, Hazreti Jusufi, thërës pejgamber predikus, kumtu si fjallës Zotit, thërës si madhë në rrugën e Zotit, seru si madhë i botës tjetë, i njëjti, politikani rrymë, ekonomisti fort, ta udhejt shtetin, e manë postin për i postin e matë lartë anë shtetë. Ose Ministrinë e Financave, edhe e pështën një popull për i krize. Ta që i pyti e më shtruat, Kurani fisnik, si kur kishë dash neve, me në thonë, kjo botë, zbane, kjo botë shtu, pyti e më shtruat, pse bjen Hazreti Jusufin, Kurani, edhe 50% kalëzën që shë ka madhru Zotin, 50% që shë ka nëzirë popullin prej krizës. Në më thonë, aj njëri ka pas, të aj nuk ka pas dunja e retë. Ajo është dunjo e heret, është kitë një rëkini vijën, i madhi zët, është zët i kësaj botë dhe botës tjetër. Edhe kësisoj është formuaj. Apo jo, lezën e surën Jusuf, nuk kam nevoj me folën këtë formua beti, edhe vreni një pejgamberi zotit madhnushëm, që predikon e folë, po një të nko, e komenton andrën, e pranën postin, edhe shpetën një popull pej uris. Është që është ekonomike kja, apo jo? Kjo është në Kuranin fisnik, edhe kjo manifestohet në figurën një profeti. Na, me të vërtet, kina nevoj me nëru pasqyren tonë ndaj profetve. Cila është pasqyra jo ndaj një pejgamber? Qysh truni jëtë? Qysh e percepton pejgamberin? E percepton pejgamberin të folë për Zotin, të e madhru Zotin, edhe që kaqë? Jo, mërbura është pak kjo. Gjithmonë percepton e pejgamberin, njeri që ka thirë në rrugën e Zotit. Po njëri që u konë gjdo me i danë tjetës, u konë tregë, u konë parlamente, u konë atje, ka luftu ku donë në për fushat tjetës, me përhap vlerën, me përhap rrugën e Zotit madhnushë. Mësi imaginoni se është krem dhe i profetve kja. Edhe kur të zëllin surën Jusuf, lezëjni mi, lezëjni edhe me që të syrin e dunja lëkut. Dhe më thonë, është madhështore kja. Nuk pa kam nevoj shumë se është çështje lexuame, ka akses gjithkusht në këtë fjalë interpretimi. Po shkojnë atë Hazreti Musa alayhiselam. Hazreti Musa, pejgamberi Zotit madhnushëm, e ka qenë i madhi Zot me prediku Zotin e madhnushëm. Çikash, edhe si t'ia pik. Jo, bre burra, a dini se u kon? Hazreti Musa alayhiselam është pejgamberi Zotit që u ardhë me prediku fjalën e Zotit, u ardhë me sqegu botën tet. Po është hero, shpëtimtari popullit vetë. Kur shku të faraoni, dy mesazhe i ka pas. Një mesazhe ka pas të ahiretit, e një mesazhe ka pas dynjas. Mesazhe e ahiretit u konë faraonit mos u bo kryneq, mos e ngrit kukën, madhroj e Zotin, Zotin është një, nuk i e Zot, e mua betit në gjeshme. Anën tjetër, po së pej pranën krejtu, a ka mundësi popullin të emelon të lirë. A ka mundësi Ben Israel më këthy edhe me jetu në Palestinë, në tokën e babalarëve të tynë edhe me jetu të lirë. Ideja e lirisë dhe më thonë o konë.
Edhe, keni kujdes, me bo me spjegu në nërysh Hazreti Musa një him hak, lexojeni Koranin drejt, 50% e jetës Hazreti Musës është përpjekje me bo popin një lirë. Do më thonë, është mision sublim, kur një njëri qohet me shliru shëshnin e vetë. Me shliru pe i kujt? Me shliru pe i armikut? Me shliru pe i diktaturës? Me shliru pe i dhunës? A është? Edhe për shamull tash, kjo është shpesher kur për shamull, adin që abo djenë keq është kur njerëzit fetar, edhe si dhe mos në lindje, se kjo predikim është, mati ka pa morën thua dhe atje, kur na këna ngrit fetar, po nuk interesoj jeta, po këpëtar, nuk interesoj as politika, as jeta, edhe që ka ndodhë, jenë ngrit gjithë ta diktator, e leje që jenë ngrit diktator, po kur jenë ngrit diktator, jenë që aje fetartin, zotin arrujt me bërë, revizion një bidat, është është zotin arrujt, e që me bërë, leheni këta se mire puna. Fali, a kine zuhë bërë historinë e Musës, si, o bura, po që ka bërë azit i Musa, përveç që ka firë në rëgë zotit, që ka bërë misjen? Me pështu poplin pej robnije, me i bërë poplin e lirë, apo jo? Ose une spelezej, ose gabim pelezej Kuranin. Qështja tjetër, njëti për i gamer. Se pranan popli del pe i Egjiptit. Shkon me djen. Kur shkon me djen, aty se hin me djen. Qka bën mas pari aty? Ishi pytja. Hade. Qka bën kur hin me djen mas pari? I gjon dy vajza. Po e, ju një manë vajtë dhe janë zirë kufë, një jepë baktive të uje, këthena të gurën aty edhe ullë, thëtë falendrimi i qovë zotët cili ma mundësëjmi i shërby njëzve. Pejgamberi zotët më nushë. A kini po që farë logike kur po fetarizuëm në? Jo, kësë punë jam, me do rrugën me shtru. Jo, unë e shkojnë gjami, jo, kry puna, jo, jo rrugën e vërlogën e këtu jenë punë të juve. Unë me mledhë letra në për qëtë. Ata në këta që s'falen, imagina e kjo është logike lartë, kësi logike s'na duhet neve. Ti je fetar, po do të me participu qdo përre tjetës o bura. Jo më pështilë në celofan. Qatë energjin që i ke marrë gjamië, ku e lente ato? E luftoj nefësën në ne. Lufto, edhe e shkel për tukë nefësën. I bdes nefësi. E qka me bu pa nefës tani? I ka dek nefësi, ma, asë si bo pështypje gruja, asë si bo pështypje pasunia, që mi bo këtina, po mirë për të apojnë i pytje, pse ka fali madhe zëtë nefsin? Me të motivu, feja nuk thët me mytë nefsin, feja thët me orientu nefsin, me eduku nefsin, po jo me mytë nefsin, se na nefsin ashtin me gjallnuë, me punuë, në gani valë predikimi me vra nefsin, dhe vra në dhe paci i mo, asë tërnën kesh, po asë mirë së tërnën tani, po, ty zbojmë për shtypje haramet, po as halale zbojmë për shtypje mo. E kur vish në atë stadin ku as harame, as halale zbojmë, kjo në celofanë tani, që me bo me këtë njëri? Kjo është tani këto, ka thonë pejgamberi, nëse s'ga bëni, e s'kërkoni falje, dhe zotë me një popull tjetër, i cili edhe ga bëni dhe kërkon falje. Hazreti Musa është kë. Në më thonë, Hazreti Muhamedi, Hazreti Jusufi, Hazreti Musa, alisram, Hazreti Dhulkarnejni i funit. Në surën Kef e kemë bërë gjdo gjumon me lezu. Surën Kef e kemë bërë gjdo gjumon me lezu. Sunet, muslam e kemë bërë, është mirë me lezu. Në surën Kef, të dashtë me mbyllë zotë i surën, e ka pru historinë e një burri, Dhulkarnejni. Shtinën kryu, Dhulkarnejni. Qa ka bo këj burë? Këj burë e ka pas madhru zotin, ka pas besu fort në botën tjetër, për ja ka padho zotin mundësit, e i ka marë mundësit, e i ka shfrytzu në maksimum. I ka marë mundësit, thumë me etë ba sebeben, mas ne i njëki sebepet, a jetë është, i njëku sebepet, punoj, gjallaj, i shfrytzoj këtë mundësit, kër i shfrytzoj këtë mundësit, o bo për njëzve ma me ndikim në botë, o bo për njëzve ma me ndikim në botë, a bo mjë pyt diqka, a bo mjë pyt diqka, a ka në i musliman sot që është me ndikim në botë. Pytje, se bona pytje, në mirë një pytje matë thjeshtë, me bo me hjek musliman për i kësoj botë, a jetë kesh dikush për neve? A jetë botë a kesh në i sen? Me hjek Gjermant, s'ka prodhe. Nalet, Mercedesin, nalet, vatë, ka osë botë, Amerika jetë pakire. Me bom na hek neve, a bom me pytë, unë e përgjigje për nime, lënë, unë e pytje edhe që të pytje shënë në Facebook shënë në, me bom me hek musliman për i kësoj bote. A jetë dikush keqë.
A jetë dikush keqë më punë dunja lëkët po flasë. Dikush dhe të po hëgjë, jisim pa naftë, jo naftë jetë aty. Unë së po thamë tokat me hjekë. Nuk po thamë token me hjekë. Toka jetë, naftë jetë. Muslimant me hjekë, mi marë një miliardë dë gjysh muslimant me i vratë tonë. A jetë bota keqë diçka. Bota në kuptimin materialë. Se bota jetë keqë kuptimin e vlerave, gjithësysh, kuptimin e mirësive, kuptimin e zotit, këtë dakord. Pa ato janë ahiret, kuptimin e dynja lëkot, me bo me hjek muslimant për kësoj bota, a jetë dikush keqë? Që, është relative kjo, unë e di që nështë dhe spajtoni, po dorën zemër, me bo fërd me shtilu, nuk jetë bota keqë. Të si jem të bo kur që për botën? Asë një gjatë sjetë bota kështë, më prëdhem sjetë, teknologi sjetë, asë një gjatë sjetë. Se ata vesh nafti në marri neve dhe nafti jetë apet aty. Dhe më thonë, dhullë karnejni njëri me ndikim botë, edhe me bo mos me kona jesim popujt kështë, a bo shumë lezik është. Tri ultime i ka bo njëtë. Tri ultime i ka bo njëtë. Ultime me nivel global. Jo kështu dhe i në Prishtinë dhe i në Tiranë. Ultime, një ultim, kështu. Derin përëndim djelit. Dhe me deri ka logik me thonë që të përëndimin e sodit. Një ultim ku linë djeli. Dheja tjetë të venet lindja e larë. Ta, e një ultim pak në këtë pjesën kënej, si mes dy pjesëve, se pak ka lindja. Në që të timin e përëndimit i ka posë do misione. Në këto i ka posë do misione, në to ka posë mision. Shumë, lezone ju kësha lutë, këtë lezone surin kef, lezone me së logikë. Që këj buri dhullkarnini njëri madhë. Supozohet që i ka posë një 5-6 shkencëtarë. Se kërë dalë në përëndimit, më dorë gjeografinë, hartën. A vë këtëni? Ekspert, politikan, ushtri, gjigant njëre. Unë isë ka përëndimi. Kërë shku në përëndim, unë nuk për lezaj jetët arabisht se këti kini në Kuran. Veç shko një surën kef, pjesë e funit, dhullkarnejni. Ta lezojmë të historinë edhe kini dhullkarnejni. Unë përëndim kështu shqip. Kërë shko në përëndim atje, përëndimi dhe sëda sëjdite gjelë brem, shi, bereqe. Qështë sëtë? Përëndimi qështë dina tonë qështë? Korupcion, arran, dëllëvere, krimi organizumë. Që shë kemë na. Edhe kur shkon aty, normal, im ledha ta mi udhon vajzë aty në aty, edhe mi full për Zotin. Zotin madhë, kjo botë ka Zotë, Zotin ka pregatit të një botë tjetër, edhe që ka që tja pikë. Po që tja pikë, po ajë, po thëtë, pedi, bre, gjefendi, po, këtë që ka Zotë, po, na mytë i zulumi, bre, amë në mëna hek zulumi, dhe qysh. Kjo puna e dunjas, bura, për ata i madhe zëtë, kërë ka pru dhullkarnejnin, kërkun nuk ka full për adhurimin e ti, a i sigurisht u falë. Po për një moment, Zotë i manushëm i ka përmen ndikimin e ti në sferin e dynjas, për në dhëmë sim neve. Edhe kjo dhullkarnejni, e qënë atë njën i dorin, thëtë na zunamy të zulumi, kërimi organizum, qëka bënë aty? Dhe me ka ty ka pasuni, ka bërëset, po ka korupcion. Edhe hajnia nuk e len me përparu, aty e vendos ligjin, e vendos sistemin, edhe rrën një ku aty deri se e njës me, se na përdojnë as kena ligje, ligje kena, po i funksionalizu ligjet. Kore qëtë në dizen, selamu alejkum, vazhda jeta. Njës besimtarë të zotit, besojnë botën tjetër, janë njësin me zhvillu botën, edhe drejtësi. Subhanallah, adin nëse guzoj me thonë, së da sojdit e gati, që kjo logik ju amet përëndimit. Po, një të logikë ka me drejtësi, nuk tra, nuk dje, nuk. E lenë përëndimin, s'ke lindje, i këthejet lindjes. Kur shkon lindje, ta problem tjetër që këtë, djeli madhë, shkret, aspikuj, fukarallak, zibidilak, knej, ka lindja. E kur shkon aty, ju full për Zotin, ju full për botën tjetër, ju orienton krejt, pyetja, që me bo fukarallak. Fukarallak është spru, do të me bo sabër dhe kryet funa. Adin që kjo është qasja jun. Qasja jun është fukarallak, fukarallak është spruve Zotit,
nuk bo me shoh, një huq kështë thonë me bo më mujtë me bo njëri pe e vra, se kështë fukar Allah, me mujtë me bo njëri me vra. Edhe kjo e bo njëri edhe vra. Edhe i të bëj krejt ata, thapë që, të gjithë lezanën Koran, Korani aty ka thonë, s'kan pas as hije këta. Fukar, dhe man, i ka shkru mi dili, edhe, mas i ka bo me besue, i ka thirë në besim Zotin, i emanushëm, i ka thonë atyne, po jo pse porin i kështu, po sprovë vlajnë në kontinent shkrejt s'ka, ka thonë me qëpu bunari me qela, deluj, po e s'na ka shkumenja, po qelë bunari më në që porin aty, heja ka njës me qelë bunari, e u dalë lujt, e u dalë shëhreti, e u aze, sene dhe unë gjallë, dhe më thonë, knej i graj me drejtësi u dashke knej i graj ekonomi, i këfili njështë, ja u pruni ujtë, ja u pruni bereqetin edhe, ta shë imaginën në lindje kur të ka ujë, a gjithë verë, sa veç sa mund me punu. E kryti me këta, unë njësë këtë krahin kënej, Allah alem, a ka Kaukazës atja, te zote ditë ku, atje zatiti një popull tjetër. A i popull tjetër këto, i gjikon zërë për një zulumqarit madhë. Deri që ta shkem probleme të mrenshme, a e je problemi mrenshme dhe këj problem, po na nuk ishin këta armik të jashtëm. Kër shkojnë këtë krajnë kënej, e kënej problemi ishë jashtëm, ishë armik. E mjëllëshin bereqetin, e punojshin, indërtojshin shpijat. Veke hasmi, ja marrë këtë një hedhën vetë, edhe i lashtë ke vishkull. A dhe një sigur trepë që a jonë. Puna, orë Beogradi, kam ledhë mazën edhe rëni jadën, atje në ujë Beogradi të shku për pjetë. Zullumi, zullum, zullum, zullum. Aty lindë ideja, mi amaru aty një muri. A për dëni që është ajo puna, e gjugjit e me gjugjit që të vjen të shpyllje. Mi amaru një muri që ata mos me mujtë me hi armiku. Ta shi këtë murin, a me maru vetë kjo, a me ardha ta me maru bashkë. A me maru vetë kjo, a me maru, jo me ata bashkë, se ata që se ngritin lirin, ata zdin me majtë lirin, do të bashkë me pësu njështë, se me bjo, mja upru njështëve lirin, pa kontribu ata në lirin, zdin me majtë. Edhe i thiri bashkë, ja u buni murin edhe, selam aleikum, tha, deri ku thot zote, tha, kjo muri ka me meqështu. Kjo puna e murit, ka mua vetë në vetë, së është tema jam, së të dhe, e gjugje mu që ka mua vetë në vetë, nuk përdu me hinë atë temë. Mu po më interesan, qështë e ka përshkru Zotë i Dhulkarnejnin, edhe pyti jam është njerë që e lezojnë surën kef, a nalën që do a jetë as nalën. A lezojnë një shtërin të i njëzë e matë mirë që i madhe Zotë e ka përmen në Koranën Fisnik. Që kjo është libri Zotët ma mërë. Që kjo është që kjo dënjo, edhe dënjo e tjetër janë një vi, zguzojnë a mi da, më se pranën i mi da. E para, e dyta, kjo dënjo, edhe dënjo e tjetër e kanë një Zotë. Edhe e treta, jem qeni kompaktena, nuk mujnë e her me këtë zotin e kësoj dyjeje, her me zotin e kësoj dyjeje, ne kam një zot, edhe pun që i bojnë në këtë botë mira, nuk mujnë e her me bo një pun të mirë, këne her, une gjdo pun që i bojnë kompakt, pun që i bojnë këtë botë, i bojnë edhe për botin. Tjetër, për ata nuk do të me bojnë pyten, sa për qimë po përnë këtë botë, sa për qimë, s'ka mërë për qindje këtu, jem të punu për këtë botë, për botin tjetër, njëjtë, po për qindje. Çdo punë mirë kënej, llogarisë mund shpërblyet te i madhi Zot. Për ata fjalia e fundit është ndërtojini këtë botë me synin e ahiretit. Besoni fort në botën tjetër. Jetoni me botën tjetër. Po mos e shkputni pikë kësaj bote. Mos e shkputni. Se me bë me shkput tani na bin ajetet. Na bin tamam ajetet. A me bë me i lidh janë tjera ajetet që na folin, janë tjera versetet që na folin dhe që na edukojnë. Që kjo është dimenzioni kësaj dunjaje në këndvështrimin ose në diskursin fetar. Unë e mendoj, Allahu më falë nëse gabaj, që shtu i shdash që një kod gjatë na me prediku punën e ahiretet edhe kësaj bote. Edhe mos me i qitë njëzët para aktit, apë do këto ato, që e fitën këto hupa ato, që e len këto e fitën atë tjetërin, atëre pyt du të me shku të Dhulkarnejni edhe ato mi thonë, apë do këto apë dënë, Вот это.